Sikur mos mjafton të fakti që ishtë drejtuesi i këti institucioni është tashmë pas hekurave drejtsis, ARSH vazhdon me avazin e vjetër të grabitjes së fondeve publike. Ndërtim rruga Berat Balaban, subjekti që pritet të shpallet fitues me inicialin CSHPK. 2. Zjerimi rrugës Ksamilit, subjekti që pritet të shpallet fitues me inicialet ACSHPK. 3. Rekonstruksioni e rrugës së vjetër kombinat Ndroq Plepa, subjekti që pritet të shpallet fitues zyrtarisht me inicialet PSHPK, dhe në fakt do zbatohet nga subjekti me inicialet ASHPK. 4. Dy procedurat me objekt zjerimi rrugës Superstradës Tiran-Durrës, subjekti që pritet të shpallet fitues me inicialet SHPK dhe GSHPK. 4 procedurat me objekt zjerimi rrugës Elbasan-Qafthan, subjektet të cilët priten të shpallen fitues me inicialet GCSHPK, AISHPK, GSHPK dhe ABSHPK. Të gjitha ofertat fituese do të jenë me pak diferencë nga fondi limit, rreth 97 deri 99% të vlerës limit. Partia Demokratike do të shkojë deri në fund denoncimit dhe kallëzimit penal të çdo afere, siç ka bërë deri tani për çdo aferë korruptive.